Përshëndetje, ja ku takuam në lëndën qytetari, klasa e 4. Tema e radhës për sot është ne, unë jam pjesë e komunitetit. Mësimin kam menduar që sot të tregoj një përrall që nuk e di a keni dëgjuar dhe që titullohet Repa e Madhe. Gjyshi kishte mbjellur në oborrin e vet një rep të madhe. Por një dit ai vendosi që repën ta shkulte nga oborri. U mundua ta shkulte repën, por nuk arriti dot. Atëherë ai kërkoi ndihmë tek gjyshja. Për stiri gjyshen, erdi gjyshja dhe të dy së bashku, gjyshi dhe gjyshja, tërhoqën repën me forcë për ta nxjerrë nga oborri. Por përsëri ata nuk arritën ta shkulnin dot. Kështu që gjyshi dhe gjyshja vendosën që të trisnin mbesën e tyre dhe përsëri të tre së bashku shkuan në oborrin e shtëpisë për të tërhequr repën e madhe. Por as ata së bashku nuk arritën që ta tërhiqnin repën, ta shkulin nga vendi. Kështu që mbesa thirri qenin. Qeni pastaj thirri macen. Përsëri nuk arritën ta shkulin dot. Dhe në fund, macja vendosi që të triste miun. Dhe të gjithë së bashku, ata arritën që të shkullnin repën e madhe nga oborri i tyre. Atëhere, nuk e dia u pëlqeu kjo përrall, por jo pa qëllim, e bëra tregimin e kësaj përrallve repa e madhe. Pra, siç e dim, asnjë person i vetëm nuk mund të mbaroj dot një punë. Pra të gjithë së bashku mund të arrim atë që duam. Dhe ne sot do ndalemi tek komuniteti. Çfarë dini për komunitetin? Unë do ndalesha tek komuniteti dhe tek shkolla. Si komuniteti dhe shkolla janë dy sisteme që janë të ndërlidhura me njëri tjetrin. Por kush merr pjesë në komunitetin në komunitet dhe kush merr pjesë në komunitetin e shkollës? I shikojmë së bashku. Komuniteti është një grup njerëzish që jetojnë në të njëjtin vend dhe në të njëjtin kohë. Vazhdojmë. Komuniteti është bashkësia e nxënësve, është bashkësia e prindërve, gjithashtu është bashkësia e institucioneve të ndryshme, ku në këto institucione futet shëndetësia, futet edhe kultura. Vazhdojmë me shkollën, kush janë pjestarët, pra kush janë komunitetet që marrin pjesë në shkollë. Kemi mësimdhënësit, pra që janë mësuesit, kemi nxënësit, pra kemi komunitetin e nxënësve, gjithashtu kemi shërbimin konsulent, që janë sociologët dhe psikologët e shkollës. Kemi punëtorët tekniko-shërbyes, që janë higjienistët e shkollës dhe rojtarët e shkollës. Por gjithashtu shkolla si institucion ka edhe drejtuesit e saj, që janë drejtorët dhe nëndrejtorët e shkollës. Pra, si komuniteti dhe shkolla janë dy sisteme që janë të ndërlidhura me njëra tjetrën dhe janë në funksion të njëra tjetrës. Pra, ne jemi pjesë e komunitetit. Komuniteti mund të jetë i madhësive dhe formave të ndryshme. Shtëpia e familjes në të cilët jeton është vetëm një komunitet i vogël. Pra, familja ku ne bëjmë pjesë gjithse cili, është një komunitet i vogël. Por, a e dini ju mësuese që një person mund të bëj pjesë në shumë komunitete? Pra mund të bëj pjesë në komunitetin në shtëpi, në lagje e kështu me radhë. Për të treguar rëndësin e komunitetit, unë kam pregatitur një ngjarje të shkurtur dhe kam treguar historinë e një vajze që është Mira. Pra, ne tani do njihemi me Mirën, por që do njihemi me Mirën, ne do të ndalemi tek familja e Mirës, cilët janë pjestarët e familjes e Mirës. Pra, është babai, mami, është
vëllai dhe motra e vogël. Atëhere, në këtë rast, themi që shtëpia e familjes në të cilën jeton Mira është një komunitet i vogël. Dhe Mira, përveç se në që jeton në familje, në komunitetin e familjes, do shkoj në shkollë dhe ka një rreth më të gjerë në shkollë dhe themi që ky është komuniteti i shkollës në të cilën bën pjesë Mira. Basi Mira futet në shkollë, shkon në klasë, ku ka shokut dhe shoqet e klasës, dhe themi që ky është komuniteti i klasës në të cilën Mira bën pjesë. Mira nuk rri brënda vetëm këtyre komuniteteve. Ajo ka menduar që ta zgjeroj komunitetin e vetë. Dhe shikoj më tej. Mbas shkollës dhe mbas imbaron mësimet, ajo ka dëshirë të meret me aktivitet sportiv. Dhe Mira shkon në pishina. Dhe kur Mira shkon në pishina, ati njihet me komunitetin social shoqëror, me shoqëror, sepse ati kemi një komunitet pak më të gjerë dhe më social, kur ajo kryen aktivitete të ndryshme. Basi kryes e aktiviteteve, Mira vendos të shkojë edhe në parkun e lodrave, dhe kur shkon në parkun e lodrave, ne themi që Mira dhe shokët e saj mësojnë, luajnë, kënaqen së bashku. Pra, ata bëjnë pjesë në komunitetin shoqëror. Po, shkolla e Mirës është afër lagjes së saj. Mjedisi për rreth shtëpisë son quhet mjedis lokal. Dhe aty është jeta e njerëzve, e vëndëve, e bimëve, e kafshëve, e tjerë, që e bëjnë një mjedis ndryshe nga një mjedis tjetër. Pra, duke u nisur nga veprimtaria që kryente Mira në komunitet, atëre ne themi që Mira bën pjesë në të gjitha këto komunitete, të cilat kanë mallësi të ndryshme. Pra, ne kemi e nisim që nga komuniteti më i vogël që ishte familja, shkolla, lagja, pishina dhe qyteti, ku Mira bënte pjesë. Dëgjojmë vëmendje. Pra, një komunitet përbëhet nga një grup njerëzish që jetojnë ose punojnë së bashku në një zonë. Njerëzit që i përkasin të njëjtit komunitet mund të marrin pjesë në institucionet arsimore, të ndajnë aktivitete dhe të blejnë mallra në dyqane të ndryshme. Edhe pse njerëzit e përfshirë në bashkësi të mëdha, nuk mund të vizitojnë të njëjtin vend në të njëjtin kohë. Komunitetet mund t'i ndajnë në një hapësirë fizike që gjenden në territore të caktuara fizike, në lagje, në fshat, në komp, ose në një hapësirë virtuale në përmjet platformave të ndryshme të komunikimit. Ka menduar të organizojmë një veprimtari së bashku, për të pasur një komunitet sa më kompakt dhe të mirë organizuar, për të realizuar këtë veprimtari, unë e kam titulluar Qyteti i Ëndrave, se cili nga ju ka të dëshirë të ketë Qytetin e Ëndrave. Por çfarë do vendosim ne së bashku në qytetin e ëndrave? Kush është domosdoshmëri në këtë qytet që janë pjesë e komunitetit dhe janë domosdoshmëri për të gjithë ne? Në radhë të parë, unë do ta nis me shtëpinë
që është baza e familjes, pra shtëpin. Pra do ta nis me shërbimet e ndryshme që i nevojitet komunitetit, por gjithashtu ne na duhet, çfarë na duhet? Na duhet shkolla. Shkolla. Gjithashtu në lagjen ton dhe në qytetin ton, përveç se na duhet shkolla, na duhen edhe parqet e gjelbëruara. Përveç parqeve të gjelbëruara, duam edhe kohë, edhe pa kohë të studiojmë, të lexojmë, pra na duhet edhe biblioteka e lagjes ose e qytetit ku ne kemi ku do e ndërtojmë tani së bashku. Por na nevojitet edhe një supermarket, por gjithashtu për ndim të shpejt, na duhet edhe farmacia, se shpeshherë ne mund të sëmuremi dhe pa një farmaci në qytetin dhe në lagjen ku ju mund të jetoni, do ishte pak vështirë. Por për ta realizuar këtë qytet, kemi ndërtuar një rrjet koordinativ. Dhe rrjeti koordinativ janë vendosur të gjitha komunitetet e nevojshme që i duhet për një qytet, për qytetin e ëndrave, por që të realizojmë këto, duhen vendosur koordinatat e gjithë secilit komunitet për ta pasur më të lehtë për t'i realizuar. Atëherë, kalojmë e thamë që do ta nisim shtëpinë. Në ku ndodhet shtëpia? Shtëpia ndodhet në koordinatën 3, 1. Më pas do shkojmë në shkollë dhe ku e keni vendosur, ku do ta vendosim ne shkollën? Pra, koordinatat shkollën e kemi këtu dhe koordinatat i kemi 4, 4. Por na duhet dhe parku i lojrave për të luajtur, për të shkarguar energjitë tona, për të marrë ajrin e pastër. Dhe kemi vendosur tek rrjeti koordinativ, tek koordinatat 5 me 2. Farmacia gjithashtu një domosdoshmëri dhe është në koordinatat 1, 4. Dhe një komunitet tjetër që ne kemi dëshirë është tek koordinata, është supermarketi, që është vendosur në koordinatat 2, 6. Ju mund të vendosni edhe të tjerë komunitet që keni dëshirë në qytetin tuaj, që ta bëni më të bukur edhe më praktik. Dhe, por, basi të keni krijuar qytetin tuaj, dhe ty shpije ne do të marim, krijo komunitetin, një komunitetin tënd, aty në lagje ku ti jeton, me antë një rrjeti koordinativ. Në qovë se ne kemi vendosur farmaci, shkollë, bibliotek, pra ti mund të vendosësh çfarë të kesh dëshirë në komunitetin e lagjes të tuaj. Dhe këtë, për këtë ju do ndërtoni rrjetin koordinativ që ta keni më të letë për të orientuar brënda lagjes tuaj. Dhe ky ishte për sot në mësimi në lëndën qytetari. Faleminderit dhe mirupafshim.